Përshëndetje, mirë se vini në Vlogmas. Unë jam Rea dhe përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Shpresoj që t'ju pëlqej kjo video, mos harroni t'i bëni një like, të më supportoni me një subscribe dhe në Instagramin tim rea.medbea. Hej, tani u bëra gati, vajti pak vonë, vajti orët 3, ja veshja ime që është shumë e bukur. Kam veshur edhe palton që t'jem ngrohtë e ngrohtë, edhe po m'pret Ersi. Në fakt nuk po m'pret, se ajo tani po del nga shtëpia dhe do takohemi tek shalvaret. Dalim tani. Fik dritën Rea. Tu është kafja sa doni jo. 5.000 kafja, se bësha ka. Nuk e di, atë vemi. A do t'ju them. Tani takova Ersin, kemi marrë cappuccino, na sodhën këtë pije, sa për ti, edhe pisko. Edhe iku dhe muzika, bravo. Ja dhe Ersi bëme 2-3 foto. Supozohet që Ersi është smur, po që duhet t'i shikoni në Instagramin tim, sa të bukura. Dhe unë që mendoj se jemi akoma në 2020-ën. Ne jemi 2022-shin. Do hym tani te ky tuneli me drita. Koordinimi 0. Prova 0, që kështu pranda. Po po të kishim bërë prova ne. Ehe. Unë jam shumë trash, jam shumë lumtur. E mo është. U vrapa në 5.000 lek tani. Me leki ke vrapa. Po, të më shpërblim. Bën e vetë muar. Jo, më bërë. Dikush po e të që. Jo, në rrugën e. Përshet, shikoni sa e të bërë. O, zonë! Hajde, pepa, hajde! Ua, mi! U të rambe në ti? Qeni në bashkoj! Qenush! Si kaloni, si e gini? Pepe, ua, sa i bukur, si qeni në gini! Pepe! Sa i mirë, aty, aty, aty! Pepe! Sa i mirë, ku që ka nga ju? Pepe! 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 Hajde, për një qimë! Pepe! La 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 la. Tu dukesh, bam. Pse nuk ta nxjerr emrin kjo dy? Do ta fokusoj tek kafe. Po shto kusum vetë.
të shpresa. Sa bukur dhe këta këtu, ha? Ersi! Ersi! Hello! Hi! Hai, gjitha një sharë se më në fund ku është, dhe keni këtu të shpresat e rrugë e Durësit, bëni në një foto artistike, e të bukur. Ja, sa le zëqëm qënga? Për në një foto? Quni të lutem për që nuk lejohet. All year long I've been keeping track. Tani sa i bukur si e ka emrin? Kiki. Kiki. Hajde. Ha tani more Kiki. Kiki. U dua ju. Më dëgjoni. Më dëgjoni. Okay. Okay. Sa i miçi çenka. E shi vogël? Prezjet mua, sa i mirë. Kiki. Me njofi zërin. Si e në më më të kësha men, që po përën më zjës. Kiki. Kiki, këtu. Bukuras, bukuras. Jo më të tanë duan mua. Bukuras. Që gënjën si të muaj. Pak të të Berlini të zogu i zi. Shofim dhe një këtu. Jo më të tanë duan mua. Ju pëlqejnë çorapkat e mia? Jo. Janë shumë cute. Unë po pres Ersin këtu. Ja, Ersi. Hajde, hajde, Ersi. Fylla moj. Sa të kënë që këto? Si Barbie. Ja, edhe ta një Ersi po me ndonë ta marrë këto, mas ta marrë atë. Një prajtë, të që rëndë jo, vetë të një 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 Nuk e di Ersi. A me ndo se a bleme e fustan një shil? Ka par një fustan një shil. I le zetë që mishte, po nuk e di. Bu? Të këpucë e sa të bukra njerës për 70.000 lek. Këshu janë shumë të bukra, po seriosisht këtu Berlinit e zogu i zi, po s'ka gjërat shumë shtrejnë. Nuk e di. Është një pako që më erdi nga një faqe. Edhe tani po presë Unazën. Ersi iku në shpi dhe unë po presë dhe që nga gëtë gjaftot. Unazën nuk po duket. Erdi më në fund. The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree. Glimmering light, I am right. Erda në shtëpi dhe është shumë ftoht. Dhe do lahem sot, do shpashikoj Big Brother, do vendos në një gjë për të në sobë për të ngrënë, nuk e di çfarë më hahet, por di që është shumë ftoht. Ja, dhe kom shi ndaj vini. Tani po jepen reklamat të Big Brother dhe të hapim datën 15, ku është, të shofim që farë në hërën, është kjo këto. Dhe ja që farë ra një gjithë për qërpikët, i bje ku tja do kete qërpik falso, do ishte më mirë të bini një qërpik, pasaj të bini të gjithësi, pa hajde. Nuk kam vendosur asë një herë qërpik dhe nuk ti fare se si përdoret, si vijen dhe nuk besoj se du ti përdor, por ti kemi një herë. Ta nëngë shumë, jashtë. Nesër, 16, që fari bjetë kemi nesër në një gjithë bukur? 16, ku e 16, këtu speshof. Ku je më i qupë? Ja, është kjo, i bje.
është e madhe nesër që kështu ta shikoni vlogmasin nesër njerëz. Ja, këtu kjo valza që nuk ka filmuar fare dhe xhiruar fare sot, nuk e di, do hyj një herë në kompjuter e të shikoj sa material kam xhiruar që bëhet për ta postuar një video apo mos të postoj fare. Ndërkohë po shikoj The Big Brother se nisi. Ta shikoj pak. Thash do lahem dhe para larjes do aplikoj këtë maskën nga MD-ja, nuk e kam përdorur asnjëherë dhe përdoret 20 minuta para dhe lihet në flok dhe këtë gjë do bëj tani. Sa po u lava dhe shumë ftoht. Ora është 1:07. Dhe kam bërë gati atë pjesën aty se do bëj nesër disa story. Dhe këtu kam pijamet. Dhe këtu jam vetë. Do të thajnë flokët e unë e urej zhurmën e tharsës. Nuk e din që ose ka ndonjë aty që e uren, bën me dhimbje koke, dhe mundohem t'i thaj sa më pak, por duhet t'i thaj se s'dua të zgjohem nesër me dhimbje qafe. Mes këtyre gjërave këtu dhe ose kapses që me ndoti e rregullova, e sistemova, e organizova gjithë këtë këtu, kapse, rrobash, do marr pak manikyrin që të luaj pak thonjtë të këmbës. Ky manikyri, kjo ngjyrë që është nga Belle, dhe e ka marrë tek Aladini. Ja, dhe gishtat e mi këtu. Okej, okay, nuk i kam lyer keq, pa asë mirë. Jeshtë duken lezetëshëm për vetën time, se s'do më shikoj asë kush. Edhe janë skuqër si salqiqe nga sobat. Këtu kam produktet e flokve dhe do përdor këta që t'i kre kolaj. Aty kam disa maska, rërin. Dhe shifemi në vlog masin tjetër. Ciao. Natën. Voilà. Ok, fix tane. Të ngrohë dhe pak. E ti regullim të flok. Se duhet bëti sa story në Instagram. Ndësë mund t'i dar njerëzve. Me këto flok kështu, duhet të bëti disa gjëra. Disa punë që kam. Tu kam 4 kapse, që do t'i kapim flokët në 4 pjesë. Ja, dhe unë barova. Tani, normal që do t'i mbaj këto kaçurelat këshu. Dhe i kam ndarë në pjesë me këto kapët që më ndihmojnë shumë në fakt. Duke mos i përzier bashkë flokët. Okej. Okay. Ndale zeqëm. Kjo ana këti ka dalë ma kaçurel se kjo. Por nuk prish punë se ne do t'i krehim. Ma më përqen që baluket i krej me këtë, që të japi fiksa të volumin, që më kam qef. Shtu. Hoppa. Ja. Si dole? Dhe bëjmë dhe anën tjetër. Kështu. Normal, s'kam bërë make-up, s'dukën bukur, po do bëjmë edhe make-upin. Thank you.
ishte qefi bluzë. Do bashkë punë kisha dhe, hajë, mërë nësë. Jo, jo, nuk e peshojnë, të përdukëm. Të një do marrë dhe presh. Shtresh sitën. Bleva gjëra. Disa shaje shumë të bukur që do va të regojnë në shtëpi. I kule ku. Ja ku jam unë aty. Ç'kemi? Dhe u bëra e bukur. U vesha bukur e do nis tani me të tregoj këto gjërat dhe juve do ja tregoj pak më vonë. Ja ku jam dhe unë. Pëtë me iku kjo, i ka tani se më vajti ora 3 dhe tani duhet t'i bëj. Puç, i ka. I mbarova dhe të gjitha story që duhet të bëja për Instagram dhe tani t'ju tregoj ju. Më falni që ju lash mbrapa Instagramit, por aty e kishim bashkëpunimin të përqendruar. Unë tani do t'ju tregoj se mora shumë gjëra të bukura, i sjella unë normale. E preferora ime, unë do ju la dhe emrin këtu poshtë të faqes, plus edhe linkun që mund të keni mundësi ta vizitoni. Kjo që më pëlqen shumë dhe kishte çmime shumë të mira faqja. Kishte rroba të Zarës, të Mangos dhe firma të tjera. Kjo nuk e di çfarë firme është. Nuk është në një firmë, por më pëlqeu shumë. Shumë e bukur me këto zëmrat kështu, me zi po pres ta vesh, e kam menduar dhe se si. Me fund të zi me pala, këtë geta të zeza, të trasha ose me pika, më mirë të trasha se ka zëmrat vetë. Ja e vesha. Edhe tani që jam për dhe bjonde, gjanë shumë bukur. Por normale do t'i qka tjetër poshtë, jo këtë bluzën, por prap edhe kështu më përqen ta kapësh vetëm në një pullë. Sa e bukur që është. Si dashuri! Më përqen shumë kombinimi a gjurës e kuqe me rozën. Është trend këtë vit, ka qenë dhe vjetë në fakt. Po edhe këtë vit është. Me zi po presë të vesh, ashtu si e kam menduar unë. Por edhe kështu shkam. Bje në sy, kjo është rëndësishme. Edhe materiali është shumë i mirë. Këtë nuk po e hece, po më pëlqen shumë. Mora edhe këtë, që është kështu. Është e trash, e plot, shumë e ngrot. Edhe kjo kapule. Unë nuk kam si këto, pra ndaj më duheshim, pra ndaj i sjolla këto loj bluze. Edhe shumë e bukur kjo me jeanse, s'kona të zeza që kam, një parë këpuc të thjeshta. Ose mund të afeshësh pastaj me pantallona të ngushta që kam marrë edhe një par dy par pantallona të ngushta, që mund t'i kombinoj me qizme, se normale kur pantalloni është e gjerë të penalizon pak të pjesa e qizmes. Okej. Okay. Edhe ja, si është shumë bukur edhe kjo, mund të vishet me këmisha. Më pëlqen shumë, dhe më pëlqen të shumë me një këmishë blu poshtë. Me vija. Pastaj, me qemi të këmishat, marrë këtë këmishën, që këtu poshtë vijen si bluze, dhe për këtë jam shumë e gnashur, sepse tani në dimër, këmisha nuk të mba ngrohtë, kurse kjo bluzja është më ndryshe, dhe jakën e ka shumë të bukur, jakën e ka jakëmishë, që shikoni sa bukur që është me këtë jakën. Gjigante, për këtë e mora, që ta vesh me ndonjë sarafan dhe ta nxjerr jakën jashtë ose me pullover të madhe dhe do duket shumë bukur dhe është fikse stili korean që unë kam qef, edhe me këto krahët kështu, më pëlqen shumë, kjo është e Zarës. Edhe me çmim super ekonomik është kjo. Pastaj mora këtë që është shumë e bukur, palto. E gjatë, ja t'ja të regoj në mirë. O sa të bukur, i ka ngjyrat edhe materiali është shumë i mirë. Edhe e ngrot. Ja si është, a shikoni fix. Unë do e vesh, normal që do e vesh, do e stërvesh.
Shëgjat, deri tek gjuri, fix. Për të veshur edhe me fustane. Që nuk është shtep ato, do më shënë se janë gjaketat. O, më t'i që kjo. Se janë gjaketat që ndo njerë të duke të, mos është shkurë në fustane se kështë. Kjo ka fix gjatësin e duhur. Edhe shumë gjatë jo, do më shënë mesatare. Që në ngrotë është. Pas të mora dhe 4 fal pantalona, se ishim me cmumë shumë shumë të lirë. Janë këto, që janë shumë cute, janë të ngushta, edhe këto vishen super bukur, si kam parë në internet, me qizme të gjata të zeza, një gjaket të zez, një golf të bardhë, dhe të dalësh me këta janë super bukur. Sepse unë, si që dini, nuk i vesh pantalonat e ngushta, mësak nuk vishja, edhe gjithmonë të qëtë vesh, qëfar të vesh, qëfar të vesh, qoftë për një dalje të thjesht, sepse të gjerat normale të mbajnë shumë të totë, tani në dimër, edhe gjithmonë detyrohesh të vishja të gjerat, po të gjerat në qëfë se i vesh, duhet t'i kombinosh bukur, se kështu kotë me këpucë, ose me qizme nuk i vesh dotë. Do duan atë këpucën që të shkoj me të gjera, pra ndaj me ndovat të mire disa pantalona të thjeshta, të ngushta, që mund të vishen edhe me huti. Pastaj, e përqmimin që kishin super. Pastaj, mora dhe këto, që janë super elastike. Edhe, këto ishin cute, kjo njyra shumë bukur. Ja, kështu, kjo njyra me një gjaket të gri. Pasta e mora dhe këtë stilin, ta është të mërja dhe këtë bezh. Unë i kam një pala fërsi si këto, po i kam papulle këtu, këta e më cute. E dhe vind të gjera. I kam përbuar dhe më rrinë mirë. Pesa se do duke më bukur edhe në foto, edhe jam e sigur që do i bezh. Unë po i vendos në përrund dhe këto të varsja, ose mësa këtë varsja thjesht për ti ekspozuar sot e kisha, po i palos në dollap dhe ti kem aty bosh e ti bezh. Kjo më përqen ka shumë që në shumë e bukur. Edhe më shkon se thashën jam brugjante. Shkon e se më bukur në gjanë. Këto jeanset. Shkon e dhe këto. Këto janë mom fit. Edhe mora dhe këto. Ti kem. Ti kem, normal që ti kem se s'kam fare jeanset. Unë kam plot jeanset po. Jeansi është i preferuarim dhe marë gjithmonë. Ja, shkoni se të bukur që janë dhe këto. Vim pak më të gjera, pak stil më i gjerë. Shumë të plota, edhe ato të parat ishin të plota, nuk ishin plan verore. Edhe këto ishin me super qmim. Shë sa të bukur e kanë dhe në gjyren. Gjë që nuk stonon tani në dimër, po e veshe me të qka të zezë, ose me të qizë me të zezë, a nuk stonon pare si në gjyre. Dhe tani do ju tregoj pazarin që bëra para dite, që ishin bashkë në tregë. Edhe mora gëtë gjëra, dhe me thënë herëzova shumë lekë. Ja, avokado, mora 2, një hëngra që parë me vezë dhe ishte super e shishme dhe shikoni sa e mirë që ishte. Ja, ku jam dhe unë këtu, të tregoj tani që parë mora. Mora peshira për balë Concordit, ishte nga 500 lekë. Janë, i mora për në kuzhin, po mund të përdoren edhe për fityrën këta, se janë shumë të but. Një dhe të mbaj për fityrën, përse tre për këtu të kuzhinë. Pastaj, mora këto lakrat e Bruxellit, të pakoja më kushton 1300 lek, për ti bërë tani për drek. Mora qep, qepa hajës shumë këtu të shpja ime, se kur morëm qepë të në fundit, ishte kilja me 6 lek, mora dhe 2 kokra limona, se kalben qafë se marë në shumë, përse qepë mora në kile gjusë. Mora mandarina, mora plot mandarina, se mora dhe një qese tjetër, mora 2 qese mandarina. Vajtëm 3 kile këto, disa i hëngra dhe unë, ishte kilja me 700 lek. Mora avokado si që tash, një e kisha hapur, dhe një është këtu. Aty ku i marë unë, në i marë pa frikë, se gjithë morë bjen të mira,
i marrë të buta dhe ishte kilja 4500 lek ishte kilja. Mora 3 banane për të bërë mëngjes. Për shërë. Mora edhe fresh. Një lek. Vajti një kilo gjysë freshje. Do da bëj në efsër freshin, se sot do bëj e lakat e Bruxellit. Mora majdanoz 2 tufa. Nga 1 qilek. 2 qilek të dyja. Dhe tada! Mora këtu. Edhe kërpudha që do bëja të tavë që ju thash me lakra Bruxelli, kërpudha dhe do t'i hedhe disa perimet të tjera. Si këto mora 3 mora, po janë shumë të mëdha. Ja këto. Kam edhe pak mish që e zjeva bjen darë që ju thash, ndoshta ja hedhe dhe mishin perimeve. Këtu ishte pazari. Edhe pastaj do t'ju tregoj edhe gjërat që mora ta shajet, mora e paldorashka, që i mora tek një zonë që ishte të përdorura. Dhe i gjeta shumë të bukur, që kështu do gatuaj mirë, do bëjmë pak capun, do laj pak enë që janë bërgo gjahen. Edhe pastaj do t'ju tregoj edhe ato gjërat, se di që i keni qef, se dhe më kam qef. Edhe sa ma carën kjo karrige se bën shumë zhurëm. Tani ti të bëjmë punët. Edhe të gatuajmë, se po vete ora 4:30. Për recetën e shpikun nga Rea, do na duhen këto produktet që kemi këtu. Këto do t'i ndaj më dysh, kurse këto do t'i bëjmë copa të vogla. Edhe hudhër, se unë e përdor shumë në gatim, edhe 2 patate. Ja dhe tava, gati për në furë, i kam hedhur plot erza, edhe si pas dëshirës, mund t'i hidhni ju, kër preferoni, dhe vjen aromë shumë e mirë, dhe gati për në furë. Ja dhe tava, plot perime, do t'i hapa bukë, vetëm salat, edhe nuk e di më duket shumë e shishme. Hajde gëzuar, qupa, edhe truna. Hangra dhe bukë, dhe normal që nuk e hangra të gjitha. Dhe i futa në frigorifer, dhe... Më fani, i bëra si salat, i hodha pak limon, pak ullthull, edhe i lash aty, do t'i edhe pak majdanoz, dhe do t'a bëj si tip salate. Nuk e din që ose keni parasysh. I sa bukur u bën dritat, i ku drita. Se si po më duket kjo pema, nuk e di si ku më iku lezeti, por prapë e kam bërë unë shpinë rëmuj edhe nuk më vjen as të këthi kokon, prandaj do regulloj shpinë, e pastaj do ikim të doma larë që të editojmë videot edhe të postojmë këtë herë.
rregulloj këtë pjesën e banjos, se kam bërë shumë rrëmuj, siç duket. Edhe ta organizojmë pak. Shof këtu çfarë është për të flakur, ja ky kapuçi për dush, që nuk e dua më. Çka kam këtu bllogjë? Këtë për të flakur. Pa fare ka. Ups. Dhe këtë do të flak. Edhe këtë do të flak. Ka shumë kohë, ty besi se është prishur. Ska duar. Bën njeriu për një story në Instagram. Fustani është ky, është shumë i bukur, edhe rrish shumë bukur, është kështu. Po duhet t'i kemi mbrapa që të tregoj tamam. Është me krahët e nxjerr ose mund ta mbasi golf i varur. Por edhe kështu është shumë i bukur. Edhe ka edhe këto zigzat. Qofse vesh për ndonjë fest, në gjë. Shumë i bukur. Apus të kuqe. Edhe syze. Nuk e di ku lë syzet. Ti më tregoja ta mam. E rea. Orën 10 ja gja bën. Flosin dhe njerë këshu. Edhe këshu. Duke i shumë bukur. Ok, shkrepeni një screenshot tani. E maqoni. Rit, maqoni foto. E shkrepet. Më pëlqen ky stil si aktore në vitet e 10-90, që është shumë e bukur si stil. Edhe kështu njerëz, fustani vërtet ja vlen dhe është edhe firm shumë e mirë. Unë e mora masa më që ta kem pak, mos ta kisha shumë të ngushtë. Ja i ka tani fokusi në ra në balt. Edhe do ndrohem, do heq këtë buzëkuq që bëra tek buzët, tek kuqe. Edhe ja dërguloj pa krevatin se kam lënë si në mëngjes, ashtu rrëmuj. Hapim advent kalendarin, çfarë na ka rënë për sot. Një gjë e madhe më duket se pash dije që 16-ta ishte kjo. Ja vura syri. Të hap tani, të shofim çfarë na ka rënë. Sa e bukur! Xixa highlighter! Wow, që është shumë i bukur. Ha pra. Ka pak keq këtë pjesën. Prej ta nxjerr edhe vi prap, pas një sekonde. Kapa. Po nesër 17-ta që është, ta shikoj pak. 17-ta, ku je? Nesër s'përgjë dot.
Jo. Se pas... A, ja. Më duke që është laps. Shala është në i laps i buzë, është i bukur. Ja, që farë më ra. Duket super. Shikoni. Ta provoj. I, sa i bukur. Jes njerës ma kërën pëlqen një gjithë, them i, sa i bukur. Të tjerët, kërë thonë i, thonë se e shpifë, o kërse më në kam i, sa i bukur më dhe natërshëm. Që janë shumë shumë i bukur. Ta në gjithë lartë, ta përdorë. Dhe ta vendos prapë të këtema dhe në kalendari. Marim lartë, gjithashtu edhe robat që t'ua të regoj, se janë dhe dritat më mirë dhe duke më bukur. Qëfar kam marë të këtë përdorurat? Për pak i harova, po më që si më që nuk i harova se do më kishit shkrajtër. Dhe do ja të regoj tani roba që farë kam bler, nuk isha bateri dhe mu desh të prisja pak sa të karikoj aparati. Edhe ja që farë mora, mora këto dorashkat që janë shumë cute, më në fund të gjeta, janë lëkur, kështu nuk duke në gjë, po fintostur janë shumë të bukra. Edhe i kam fix, janë si kafe erët, janë kështu. Edhe të mbajnë shumë shumë grotë, më pëlqenjë. Viner lëkur, e vërtet. Ja, kështu, gati për të hitë më dhe motori. Oho, sa ngrotë të mbajnë, jam shumë e lumtur që i gjeta. Jam të thjeshta, rëndësishme është që ti jam ngrotë me këto. Pastaj, në ju të regoj e të qëra. Ja, që mora, ja, të qesë në këtu, një kuleko. Mora këto getat. Edhe, manikyre. Të gjitha këto i ka marrë tek njëti vend, brenda te uzina Dinamo, domethënë te tregu, dhe shumë shumë ngrohtë. I pash mirë, s'kishin asnjë defekt, normal që do i merja për 2000 lekë. Super blerje. Pastaj mora edhe këto streçe, që këto janë të holla, nuk janë shumë të trasha. Okej, nuk janë shumë, po aman ti kem për në shtëpi, 2000 lekë dhe këto për të bërë ushtrime ose ti vesh me hoodie. Më pëlqej, nuk kam vetëm i palë streqe, në fakt, nuk jam tipi streqeve, por ama në kur bëj ushtrime, në gjithë që do bëj, duhen, ose shumë, për të ndajtur në shpi me streqe, edhe këto 2000 lekë, që gjithë 2000 lekë ishte tjetë. Morë pas taj të shalin, që kjo shumë i bukur dhe e ka akoma etiketën, është fantastik, i trash, i plot, shumë në shështë, është kështu, ka dhe këto. Osa i buqi është shumë shumë i mirë. Më pëlqen shumë, është fringo, i rria dhe këtë të etiketës. Edhe më pëlqen shumë kur vishet me palto dhe shajet kanë dalë super super në modë. Po më ikën bateria dhe në modë është vishur në si arrur se bukur jeni. është super. Ata i mora këtë shalin tjetër që kanë gjërë shumë shumë të bukur. është kështu dhe kërë shumë shumë i ngrotë. Edhe është fix për masat që unë dua, nuk dua ta provoj në fakt, andëm robat e gjumit, edhe është super ngjyra, çdo gjë, diqa ta vesh me palto ose me gjaketa, i kam, i adhëroj, kam shumë qef. Janë ato vajzat blogere që ndjeku në Instagram, gjithashtu kanë dhe YouTube, ndjekën e YouTube, që jetoj në vëndet nordike dhe në gjaj shumë bukur. Pas e mora dhe këtë shalin, që është pak më i thjesht për të kombinuar, por dhe kjo shumë i ngrotë, super, i malë, dhe shikoni se i bukur që është, ka ngjyrën shumë të bukur, edhe për mendimin tim, vishni se më shumë shaje se në qanë i bukur. E po ka që kishte, dhe i kiti qoj poshtë, edhe këtu mbaron dhe videoja jonë, vlogmasi, është ora 10:32, edhe do shqifemi në vlogmasin tjetër, dhe isha shumë e lumtur të më supportonit me një like, me një koment, të më bëni një subscribe, dhe të më ndiqni në Instagramin tim, rea.mbea, sepse atje jam shumë aktive. Mirupafshim dhe shqifemi në video të tjera, do më thë nesër. Ciao, paqim!